Tallje e kari me audiencën. A e manit men që rria live këtu? Or punojnë o budallej, nuk rri unë si pallkari gjithë ditën kot. Ho, ho, tallje kari. S'është tavolin poker, është tavolin. Erdhi njëri do vënë tavolin poker. I kishte këtë te veni, e mora unë e maj këtu te zyra. Se këtu pres njerëz, se vin familjar. A kupton? Shif, atje zgjedhin ngjyrat e këto, këtu vin familjar, ulena, diskutojmë, këtu kam letrat e punës. A kupton, ja, shive çik me çam të punu unë? Është për Itali kjo. Ça punon? Kam një mobileri vllai dhe i bëj mobilet me porosi. Tashi e kena bashk gjys gjys unë me një shok. Ky është një nga ustallarët më të fortë që ka pa historia e Shqipërisë me bë mobilje. Ky ku është ul ky? Ky ku është ul ky bosi këtu? Ky do iki për Itali tash. Do montohet. A në Itali do shkoj, ha? Po. Do montohet dhe do iki në Itali. E, hajde iki marrim arkivolin, ta vëmë te Audi. Hangjon. Po. Hajde do marrim arkivolin, ta vëmë te Audi, edhe dalim pastaj live. Do ta lidhim. Ej, o çuna, më bëni çik follow të gjithë. Më bëni çik follow të gjithë. Ta bëjmë follow. Një sekond, një sekond. Thot njëri këtu fishekzjarrë Tirana, DM për fishekzjarr. Kush ble fishekzjarr këtu është më ropqimi, kush porosit. Kush porosit fishekzjarrë këtu është më pidh motra. Kush porosit fishekzjarrë këtu është më ropqimi. Respekte për ju që keni faqen, ju rujt zoti, po këtu të bëni reklami o kar. Bje 200 euro mu, dal unë. Këtu ti thu, ja shkërdhefsha familjen pidh i shifsha ropt i vdek çat ketë shtëpi. O zot, lutem i vdek çat ketë shtëpi kush porosit fishekzjarrët e ky që ka komentu këtu për momentin. Kur tiki nga unë bëj ç'a doj. Talle e kari. I vdekshi rob kush nuk ka heq follow. Talli e kari. O kar, unë i kam çu reklama 200 euro tashi. Nga tashi deri në datë 10 janar, 200 euro çdo lloj reklame, video në TikTok, video në Instagram, text story, talli e kari. Ej, do më thush të vërtetën. Po do zgjedhësh edhe mos bëj si çuni i mirë. Nëse do kishe mundësi zgjedhje. Mundësi me zgjedh. Bu një foto në tamam, e, se unë... Je këtu, Xhaxhi, do... Ti ke porosit këndin ajo? Jo, për Okej. Ej, të rujt zoti, natën. Natën. Nëse do kishe pas mundësi me qi. Po. Këtë do kishe qi, Mikelin apo gjyshin? Ja, më rëp. Mos më bëj. Do zgjedhësh një, po nuk zgjodhe je më vari karshi. Vdekshin rob po s'ke zgjedh. zgjedh. Na smerime ato. Po le hasmërinë e pisha. Ato. Por nuk ke gjë, po kush të eksiton më shumë, Migeli apo gjyshja? Po asnjë burr. Që si bën pije, beto që se ke fiksim Migelin. Po jo. Si që është, e ka fiksim. Le Mikelin. E ka fiksim gjysma Shqipërisë o kar. Dekshi rob po s'ke zgjedh. Po nuk zgjedh dot njeri. Mirë, okej, po heqim gjyshën se është plak. Klevisin apo Migelin? Po jo, burr asnjë burr le, burr le, më na fut na smeri me Klevisin. E dreq. E dreqi, dreq.